Vostreja. Nga Vostreja e Kosovës. Po. Keni ardhur në Durrës për të bërë pushime? Kemi ardhur për pushim, edhe është shumë bukur vendi këtu, na pëlqen shumë. Po, me çmime si jemi? Me çmime ashtu mesatare, nuk janë edhe shtrejt edhe mesatare. Po, vjet në verë keni pas ardhur? Po, vjet. Si janë me vjet çmimet me si vjet? Ka ndryshime. Më mirë, më keq? Po, çmimet e bëjnë. Çmimet janë pak më shtrejta, po. A pet mirësht. Sa pushimi keni bërë vjet dhe sa po bëni si vjet? Si vjet bëjmë 7 ditë. Po vjet? Vjet i kena pas 10. 10, a? Po. Atëherë vetëm prej shtrenësis apo në çështje kohë? Prej shtrejtis. Prej shtrejtis, a? Prej shtrejtis, po, po. Jonë matë nalte se vitin e kalim. Matë nalte jenë. Po mirë, a mundeni ta përbaloni dot? Po, na për veti po, a ka që jo. Kosovar ka pak në krasi me vitin e kalim shumë. Shifet, mund është në gishta me një e so ka. Po, po, po. Shumë pak. Tani, buk me vete apo në restorant? Jo, buk me vete, ne kemi palatën e motrës. Na, ha, ha. Buk me vete. Sa doj që e keni palatën e motrës, pra buk me vete? Po, në restorant s'ja... Sa, pushim, sa pushime do bëjmë këtë vitë në? Se di valoj, 10 ditë në shta. Po, vjetë sa keni bërë? Vjetë, që 2-3 herë ka 10, se për shkak që vijim të motra. E kuptoj, e kuptoj. Është këj palati këto dhe... Si vjet do i vejmë një unaz stomakut? Edhe pak ma... Normal. Faleminderit shumë.